Ups. Ups. Mach heute geht dein Toilette. Wild man, koje wild man? Wild man vlerone Remzi Berisha, ku jeni dosta. Djem, kush nuk e kalshu zilen, lëshën e zilen se YouTube ja kam i hek subscribe-at. Kështu që duhet me lëshu zilen, djem, mos harroni, hek ma një subscribe-in edhe bëma një apet e lëshën e zilen me njëherë, si të më bëni subscribe, se për ndryshe YouTube ja kam i hek subscribe-at, nuk e di pse, nuk e di që ako ka të ndodhë me YouTube-en. Edhe shkojna, jena qëtu me Shabonin djem, që ishe sheni e dini e keni këshyr epizodat e Shabonit. Nëse e keni këshyr vidjën e fundit, e dini që Shaboni kena orën mu transferu me Shabonin. Kështu që neve na vyjnë tash me gjithë bashk një ekip. Do me thonë nuk vendos që me bu live stream ku pe transferujna Shabonin. Edhe nuk janë ka dojnë më mshit West Hemi, amo na gjithë qysh kena mshit. Kështu që Shabonin kismet për qesu me një ekip tjetër se në West Ham nuk dojnë amenajt, edhe pse s'po dojnë këta më nashit, na pelypëm, non stop pelypëm mushit, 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 pelypëm për qojnë a kërkesën mushit. Mirë se erë dhe erë blenë, ta heka subscribe dhe e bona. Djem, kejt heka një subscribe-in edhe bëne me një herë lëshën e zilën, se për ndryshe o kam i hek subscribe-at YouTube-ja. Jëm ka du, a keni Twitch krejt? Jëm ka du edhe mi vetë so për juve keni Twitch, se jëm ka du me dalin Twitch, se YouTube e dishka s'ko ka kërka heq. Tash e gjetë e jëmë sim. Le jëmë sim, lëshut bro. Le lëshut telefonin. Le lëshut telefonin, man edhe këshërëm. YouTube-a diçka shumë pas ka probleme. Pas, okej, ketë për juve pas ke Twitch, unë shumë shpejt kom e qelë një Twitch. Edhe kom e bo live stream Twitch. Detox, hello detox. Mirë se erdhën live stream bro. Nuk s'di pse s'po dojnë më mblon me mushit bro. Nuk e di pse s'po dojnë më mblon mushit. Jem ka du më hek për West Hamit, jem ka e qaj kërkesen mushit. Po nuk po mshesin, nuk e di pse. Kështu që hello, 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 Borem Rësterica. Djem, nëse keni Twitch, shumë shpejt kom e qelë një Twitch edhe kom ju kalzu që kom e dalë në Twitch me bo live stream se YouTube-ja diçka është kam i hek subscribe-at shumë. Hek ma një subscribe-in krejt edhe bën një subscribe apet edhe lëshën e zilin. Me njëherë, si të ma bën një subscribe. A, po nina të folo, bro. A, është në regull. Vesh të angaj vetën të akshyri, a, është në regull. Po, mirë ko ka manë, pasna, pasna. Nuk e di, s'po di, a, deni naj trek qysh mja bo se s'po dojnë më mshitë, bro. Jem të lypë më mshitë, po s'po mshesin. Okej, okay, shumica për juve pas këtë Twitch. Do me thonë kismet na po dalim Twitch me bo live stream edhe nja 2-3 dit që shtu. Edhe po dalim Twitch se YouTube e diçka sështë kërka hesh, nuk është kam pëlqen, nuk kam i ek subscribe-at. Shtire në zezën. Hajde djem kejt like edhe kejt ma bo share, hajde kejt ka një support ma bo. Support mu edhe Shabonit, sa ma shumë support djem. Unë vyn support i juve sa ma shumë që t'keni shok, sa ma shumë shtini. Shteni me ardhëm në këshirë, bro. Twitch super është. Shumë shpejt kom e qeni Twitch. Nuk të shesin se e lutari kryesor në tim. Po më po du më shita, bro. Nuk e di, s'po di me hinë YouTube me këshirë qysh më shit, bro. Hajt hini dikush një YouTube. Hinë detoxe se vleran. Hinë YouTube edhe shkru në qysh më shit pej
player career ose how to, s'po di qysh qysh me, s'po di qysh me vet, s'po di qysh me shkru. Albeniator, përshëndetje Albeniator. Jena me Shabonin, edhe po dojna me shit Shabonin, me hek piqit ekipi, po nuk po mshesin bro, unë jom ka du më shit bro, nuk rima në West Ham, jom ka du me shku me një ekip matë fort, se... Kom bo share, falim derit shumë Remze, shumë falim derit, hajde kejt ma bo like, kejt mos arroni, ma bo like. Mateo Rocco, ma boni share, faleminderit Mateo Rocco, cili është që ky. Ma boni share në Instagram, shumë faleminderit edhe për... Për share. Okay, I have considered your request for transfer and have decided to grant your request. You will be added to transfer list immediately and shall I let you know... Okay, um kanë qit mushit. E atasht na bashkë kena me zgjedh ekipin, se në qëfar ekipi po shkojna me Shabonin. Do me thonë qka të një jo në ka me bu me Shabonin. I kena 20 vjetë me Shabonin, që shpesheni 20 vjetë i Kosovës, forma, excellent. As një loj nuk i kena luqë i sezon, se jom ka du më shqit. Nuk jom ka du me lujt loj, jom ka du vish më shqit prej... prej West Hamit. Pes vetë hatë më këqyrë, fajmë diri shumë ju pes që pëheni që përrini loyal të une. A të këqyrëm tash farë ekipi për në lypë, shodha në lypë në ekipi mirë, bro. Transfer offer, okej, okay. Transfera por Ajaxi është ka në lypë, dhem. Transfera por është prej Ajaxit, Ajaxi është ekipi for, dhem. Kisha pos qef me lupë për Ajaxin. Po Liga Hollandës nuk është qa që mirë, nuk po di me prit nga e ofertë tjetër. A po thoni jo me prit, a me shku nga Ajax. Me prit nësë po nga lypë nga e kush një Itali, ose nga e kush tjetër në Premier League, ose në Spajnë. A me shku nga Ajax. Prit po thot detoxi. Presëm detox, presëm pro. Okej, okay, overall ju bo 79 jam, perfect, perfect. A i keni po këtë epizodat e Shabonit, a jo? Pritë të në ofertë tjetër, bëthot të dhe vleroni. Okej, okay, shkojna pra, pebojna Ajaxit, pehekom Ajaxin, pebojna rrgjit. Reject Ajaxit. Edhe shkojnë atë presëm në ofertë pak më të mira. Se në Holland, s'po kam qef me shku me luvën, t'ka zu drejt. Amar, ne 989. Përshëndetje Amar, mirë se erdhën live stream bro. Amar, nëse më ki subscribe bro, hack ma subscribe-in edhe bëne apet edhe shë e zilin me njëherë. Se YouTube-ja diçka ka mi hack subscribe-at. Nuk e di qa paska. Edhe nëse keni Twitch, shumë shpejt unë e kom me dalë me bo live stream Twitch. Për juve që henë 3, shumë shpejt du me dalë me bo live stream Twitch, se YouTube nuk përja vlejka, se o ka i hek subscribe atë shumë. Te presëm nëj ofertë tjetër, mos po transferohëm nëj kon tjetër me Shabonin. Okej, okay, këku marë në ditën e fundi transfera, do me thonë s'paskom shumë kohë me pritë. Qërë e kena ardhën datën e fundit për transfera, e këtë do me thonë e kena ljojnë me Derby County-in. Ytë krej që a janë prej kësë ja hek subat. E pse kështu bro, a dini më më kalzu arsyën pse është ka i hek YouTube-ja subscribe-at, nuk përkuptaj arsyën. Për para kur kom bërë live stream para të vjetë e u kom perfect. Banu i sinqert. Njëherë në jetë. Ka glitch. Po qësa është kjo glitch? Qësa muj është kjo glitch, bro? Shabi. E tash muj më të një. Një vjetë gati. Që dy vjetë, që dy vjetë qështu. Edhe nuk ka ndrejshet, a?
Isha Allah na lyp po djem na i kush se 9 minuta na kanë met, s'po na lyp kërkosh. Ma mirë të kishëm shku në Ajax. Hello, hello. S'dojnë me ndrejsh ata muta. Shumë keq, bro. O, djem, s'po du... nuk është kanë lyp pas një ekip, nuk e di pse. A jena në transfera, o, bro. Shabi, okej, okay, jena në transfera, po... Nuk është kanë lyp kërkosh, djem. Po ta qef me bo shtu një live stream, mu shqit me na ekip bashk, a mo që shpesho une... Shko shpejt në Ajax. Bro, e kom refuzua Ajaxin. Do me thonë nuk... Nuk jem në Ajax, mo. E kom refuzua Ajaxin. Apo më bën mod vegan qelaj. Vegan, bëj moderator bro. Bën e like, bën e share mon edhe reaktiv bro edhe bëj moderator. Pa pik problemi. Do me thonë t'jam edhe shky sezon për nashkoj ka me OS temin. Se nuk përna lyp kërkush. Okej. Nuk përna lyp kërkush. Skena që ka me bo. Po shkojna tutje me Shabonin se s'na ka lyp as një ekip, nuk e di pse nuk po na lyp ekipi kur jena shumë të fortë, kena 79 overallin edhe kena ekipin shumë të mirë, bro. Ku me të qëtu West Hamia, kena ble, ne kërkan se kena ble. Hajt se një anar shitesh, ma mirë me të lyp në ekip Premier League, kur hin Twitch jam ban moderator. Bro, Twitch nuk kom bo live stream, kur nuk e di as që shkon, ama shumë shpejt, si t'hin Twitch, si t'boj live stream Twitch, kom ju bo moderator shumë Ethan. Se në YouTube mo nuk bëj live stream, du me dalë në Twitch me bëj live stream. A më nësh me mbo mod nëse ri aktiv shumë. Remzi, sa ma shumë që të shë të komentu, sa ma shumë që të shë të nejtë këtu me mu, unë e ty qëre spursat për në lypin. A të shkojnë atë spursat djem, a të shkojnë atë Tottenhemi. Perfekt, a në ka lyp një ekip shumë i fort, a shkojnë atë Tottenhemi, a jeni krejt me shku për të Tottenhemi. Detoxi po thot po, vegani po thot po, po shko, shko, hajde pra. U kry, po shkojna, nice, Hamit Haliti po thot po, pranoje, okej. Okay. Do me thon po shkojna te Tottenhemi na ka lyp një ekip super i fortim. Një ekip super, ama nuk mujna me shku. Zor mu kon startus, ja bona startus sigurt bro, bona startus sigurt se jam i fort man. Edhe po luj për West Hamin qitë sezon. Deri një janar luj për West Hamin se nuk kom lupën që atëherë. Kështu që e kom pranua ofertën e Spursave. Do me thonë deri një janar lujna me Shabonin për West Hamin. Tani lujna për Spursa. Do me thonë unë qëtu po bëj live stream deri një janar. Po bëj live stream. Po lujna bashkë me Shabonin. Do me thonë qëfar lujet kini që a fjo. Unë e kom e lujt. Qëta që o kalëzoj kalendarin. Okej, okay, e kina me Newcastle, Evertonin, Southampton edhe Leeds United. Pishtunve 4 lojve, unë e kom i lu 2. Unë e kom i lu 2 loj djem. Do me thonë cilën pishtunve kini qef me po. A kini qef me po me Newcastle, me Everton, me Southampton ose Leeds. Njo në pishtunve lojve unë kom i lu, kështu që komentoni se cilën loj kini qef me po në të lujt. Shtyje dhe njanar. Jo bro, me shtyje dhe njanar se tani unë bohet lejtori, du me bo lejtorin ma të fort bro. Ma mirë me lujt, me kur shkojtë të të nëhemi, me kon i fort, me Evertonin po më thojnë. Hello për parim, hello për parim, me Evertonin, e shtyna lojnë dhejtë e Evertonin. Okej, okay, ketë po thoni me Evertonin, kështu që po shkujna me Evertonin po lujna. Everton, Southampton, veç ka një lojë është balë. Ka një lojë, do me thonë këtu FIFA mi qëtë ka 4 gjithë. Ka 4 mrena mujit, unë e lujë ka njën mujt. Ta manë, është me lujë kështu shumë lojë bëhet bajat, se mbohet bajat bro. Brojëm të të këshyrë do shok të me, po s'pa mujnë me shkru, s'di pse, s'ka një mail, më duke t'i shtina une. So problem bro, një të qeli një account, një të ma bujnë subscribe edhe krejt është në regull. A jeni të mni mirë djema, e ka mikrofonin në regull, mëse e kam shumë ofër gojës, si ka një hena për video kur përbëj, pe një vetën të marë frym, se pe afrej shumë bro. Mirë është shumë mirë, falënderit. Falënderit djem që bëheni më këshyrë, mos harroni më bë like. Mos harroni më shku më këshyrë videot e fundit që i kam qit. Jam të qit video kogja shumë, jam të net aktiv. Se po kam qef më këthyja pet YouTube-ës. 7 vetat më këshyrin, hadë 7 lojka, 7 lojka që të në shpejtësi. Mos u bëni djem të këshyrë më bë dislike. Se unë për juve po qes video, për veti s'po qes, unë për veti kisha lujt. Kisha lujt pa bë video heq.
Sa ma shumë support jem përdu, përdu sa ma shumë support shqipe. Hajde, shkon anloj me Shabanin edhe të këshyrum Shabaninjo apo jep nëj gol. Oh shit. Do të me lu ma shumë pasime, se ka njerë për mënuna me lu vet. Kur përbëj zakonisht video, po luj veç vet, s'pja pasoj kërkuj na heq. Se për këm qef me bu tri kasene me rrit lojtarin. A më sot du me lu pak ma tima, me bu support edhe ekipës. Hajde gol. Çfarë shuti bro. Sot do me lu veç me Shabanin djem. Sot veç me Shabanin se e kena transferu Shabanin Tottenham. Edhe do me thonë unë kom me lu dej një janar. Kom me bu live stream dej një janar. Deri sot shkojnë atë Tottenhemi. Kur ndrinë atë Tottenham kismet do me nalë live streamin. Edhe me bu një video për YouTube. Nëse eshti sot ose nesër. Përshëndetje Endret. Ligan Qelaj i hek YouTube se nuk jenë aktiv. Edhe unë e menoj që se dhe para 3 vjetë kur kom bëhë një live stream e kur kom bëhë YouTube u kon për shemull një herë në mujtë ose dy herë në mujtë YouTube-ja i ka heka 200.000 heke, ka 200-300.000 heke subscribe-at se subscribe-at që nuk në kon aktiv i heke, do me thonë i pa ta mëri 1.000 subscribe edhe e pa ta qitë një giveaway kur i pa ta mëri 1.000 subscribe kur i pa ta qutë nesit më njësit i pa ta pos dikun 800 edhe mi pa tek YouTube-a 200 supa bro se nuk jenë aktiv bro, edhe akontat për shemëll, jo që nuk jenë aktiv, po që nuk ka hi për shemëll ajqin një vjetë ose që nuk e përdojsh atë YouTube, YouTube a kom jafshina, më kuptën. Opa, dashtë të me bo një asist që të me Shabin, me Shabinjon. I qelë 5 akonta në YouTube, bënë subës, bën sub edhe si janë aktiv i hek. Po qashtu është. Qashtu është. A hi na live Fortnite. Endret, Fortnite nuk muj me hi bro live se nuk kam internetin e mirë. Amo chat dit që e kam internetin e mirë kena me lujt edhe Fortnite. A kini qef më po të lu Fortnite jem. Me bu naj Death Run ose qa po janë që pi bujnë që ta është të sene 3 janë Fortnite. Nëse kini qef muj me bu dhe qasi video. Sa ma shumë dje me komentu na për video. Kur të qes naj video sa ma shumë komentoni. Kalzoni, shkruni, qka të dëni ju, kalzoni na i loj që kini qefën e me lu. Shumë shpejt kom janë njësa dhe GTA me bo live stream, se GTA-ja më pëlqen edhe e di që krejtve ju pëlqen GTA-ja, është loj shumë e furt. A je bre normal. Këtër e gjarë fiksat bre, hej. A, dhe Shaboni, Shaboni shumë i shpet është. Ska kësht që e nalë Shaboni, neq. A, vav, qëfar shuti, hej. Ma mirë kjo shutu që kjo fatën Berisha, që komentoj se që kjo që shutoj majerët. Hajde gol, please! A, su më përbëj një asist, bro. Su më përbëj asistin, a? Hej, mos shoj, e gëzën, zoni, mos shoj, man. Nëse i ki e gëzën emrin, se di. Mos shoj bro, zdo mi e po të shoj, kërkan heq. Katër më dveta, hajde djem sa ma shumë support. E kena transferu Shabanin në Tottenham, do me thonë këm e bu live stream deri sa njanar. Dej sa transferuat Shabanit e Tottenhemi. Shumë shpej djem, kush ka Twitch.
Shkruni që aty më kalzoni sa veta pi juve keni Twitch, se du me dalë shumë shpejt me bolla e stream Twitch se YouTube ja është kam i hek subscribe-at bro. E nuk jem ka du. Po du, e mos bëni time out pa lidhje bro, mos bëni time out pa lidhje, se nuk e di që ato ndodhë se nuk jem të i ledzu komentet, ama time out pa lidhje mos bëni, okej? Okay? Çfarë goditje bukur. Ah, sherja bëj ka vetës. Okej, okay, okej, okay, nice. A po jopëm nëj gol sot me Shabonin, ajo. Gjashtë të mod veta, hajde djemë, fajmë djerë, kej që pëjnë më këshyrë. Valla, s'kisha sugjeru me hinë Twitch se shumë aktiv ki me kon me shikus YouTube. Ka me kon aktiv, po po mi hek, po mi hek subscribe at YouTube-a bro. Kisha pas që e fjut 16, nëse ma keni bo subscribe, shta 16 që po më këshyrin, hek ma një subscribe-in edhe bëni subscribe me një her edhe lëshën e zilin me një her. Se për ndryshe, po mi hek subscribe-at. Faton, ma live streamin mirë bro. Hej, mos ma shoni Fatonin se vlo jam është. Vlo jam i vogli. Nëse dani me fitu, nëse dani me fitu moderator, bëne qështu si zoni, edhe pse nuk është moderator. Edhe pse nuk është moderator, qëre, po komenton shumë mirë, po bën live, po bën me bu ma bu like, po ma share Instagramin. Do me thonë nëse do një moderator, më stoni apo mbën, po duhet me nejt bro aktiv, duhet me majt chatin mirë, me konë djoli mirë, se nuk e bëj aktiv dikush përshemull hinë shangë tu, edhe me bu moderator, nuk shkan bro. So aki bugjetin me vërtonin, a valla nuk e di man, që do një hina ma vonë edhe me vërtonin pa karierë, mas e kena lonë gjyës të lojën e kalume. Mas e kum lonë gjyës live streamin e kalume, edhe... Shkojnë edhe me Evertonin, së problem. Shabonin edhe njëherë e kena shi në Tottenham. Do me thonë e shitëm qëtash në live stream. Që për i shpejta, qëra. Ska kësht që janë zë anesh. Oh my god, qëfar shutin, bro. Djali mirë i kompletum. Me konë djali shpijës, jo rrugaq, 18 veta, hajdi 18 lojka. Oh, nuk ma shtyti bro, ej. Kysmet me Evertonin i kena shumë lojtar të fort. Du mi shit krejt, du mi blek krejt ekip 3. Edhe du me këshyr sa pare pi bojna bro, se një me shumë lojtar të fort i kem. Qtash në... Oh, Shaban, nga ma shpejt, oh, ti Shaban. Edhe sa e live, përrem nuk e di bro, nuk e di, kena me bo live. Sot të mbëni share jo, sot të mbëni support. Sot komentoni, unë e kam e bëj live stream. Qatë të qësë komentoni, unë e nolli live streamin. Shtirë bro, shtirë, Evertoni, pas ka bëj kipët mirë. Luj karier mod me PSG, po të të masan Morina. Edhe me PSG kena me bëj një video shumë shpejt, se keni lyp shumë për ju e me bëj me PSG një karier. Do me thonë kom e qit me Paris Saint Germainin. Qëta që nga të lu me Shabonin, po mënohëm me fitu shtë, po shtirë se ka kanë e vërtuni, ka gjatë fort. Qere bro, edhe nuk pekena ekipin e fort. A bën me ta po ekipin ultimate team? Po, qëta që nëli? Si ta kryshti të loj, ja kalëzaj ekipin që kini qef. Nëse kini qef shumë për juve me po ekipin ultimate team, ja kalëzaj. Mos harro këthehu, s'po t'kuptoj fatën se s'un t'alizova komentin mund.
Luj draft, draftin e kom qit vedja ndjem. E kom qit di... Brulla, më kështel goja. E kom qit draftin, vedja, dy drafta i keni në qatë vedja. Këqën e vedja ndë i fund edhe i keni dy drafta, dy super drafta i keni. Qërë për tjerin, qërë. A, çfar pasime po ma bojnë. S'po ma pasojnë miro, bro. E kom pa atë video pak ma herët. A ki bo like, ma sër. Jom registru në Weekend League, shumë shpejt keni me po video dhe në Weekend League, nëse keni qef, mi po rewards atë na për Weekend League, anë për sene, shumë shpejt kom i bo. Ej, bret, fa, offside, ko ka konë, pa. U kry loja 0-0, asni gol si këna bo. A ki me lujt Warzone? O, krejt lojat kom me lu, bro. Qatë keni qef, veç sa ma shumë du me komentu, bro, jo. Më më kalzu që far loj keni qef me po të lujtën e. Ama nuk di me lujt qa shmir. Ama këmu mënu me bu video, se nuk e lujt qa shmir Warzone-in. Okej, u kry loja, besoj se u kry loja, asni gol, asni asist, katastrofa, katastrofa. Qka me bleni me sfushor, një cam ose cm. Noli, qfar ekipi e ki? A ki Premier League, a ki La Liga, qfar ekipi e ki? 400.000 coins, mune shme bleni legend, bro. Ta bona share në Instagram, falem deri që më lbenjen. Noli, qfar ekipi e ki, bro? Premier League, ose qfar... Qfar lige e ki ekipin? Të përzime, sen s'po vy ka Shaban, jas një gol s'mujti me dhon. Shaban pëllu u zhamo, qërja emrin te, i hajgora. Të përzime, valla bro, nëse don cam position të mirë, me 400.000 coins a nuk pëdi që ka më thonë, me 400.000 coins a më nëshme blej qfar e dush. Më nëshme blej, s'po di man. S'po di qa më tonë, unë për veti kem position lui Rashford, Rashford dhe më pëlqen shumë, edhe pse e ka overallin 83. Amo e ka super, super lujtar është. Shkojna në ultimate team që au kalzoj ekipin tem, edhe këshyre Noli Marina. O Shaban Oli Atlina. Edhe këshyre në qëfar ekipi e kam në ultimate team. Riquelme, Riquelme nuk është i mirë bro. Rikuel me ka shpejtësi pak, aty në camp position, dhvyn dikush që e ka 5 star weak foot, që e ka që lun me 2 kam bro. Qërë e ka e ki Griezmannin, po Griezmannin kushtën shtrejt. Amo, mënesh që ky Korea i Lazios, lun CF, amo te mënesh me këthy në camp. Êshtë perfect litor. Qërën që a kallëzë ekipin tem. I dopt është, Rikuel me është i dopt, unë në draft më ka që lun, nëse e kini po draftin. Rikuelme kam qëllu, po si hesha në lojë ndrojsha Rikuelme. Që kjo draftit jem qëllu june. Unë e kem position e lojë Lakazetin, se jem të dosh me kryu një far SBC e diqka. Amo e shtir Rashfordin gjeth. E ka na të dy shpejtsin, ka skill moves ati ka 5 star. Edhe mi aqit qit chemistry sniper, i shkën shuti i bot shumë i fort për shemot. Që hina qëto e lojna. Qëre, 83, qëre, i shkën shuti, volleja ti bojnë 86, penaltia ti bojnë qashtu diqka 90 e diqka. Bëhet lita shumë i fort, ha? Shumë i fort. Shoot power ka 88. Ose që dënë, mund është edhe Lakazetin, bro. Êshtë i mirë, shërë. Mi a qitë chemistry hunter. High error 404. Qëre, mi a qitë chemistry hunter.
I shkon shpejtësia, i shkon sprint speed, i shkon 92, acceleration i shkon 92, shoot power i shkon 96, vision i shkon diku 90, s'po di çamë to 96. Penaltia që shtoi bëhen, është lojtari i mirë, mua pëlqen për vetë Lakazeti shumë, po Rashfordin e më gjet. Është i mirë Werner. Werner është i mirë, mund është me qitë cam position. Aguero me lu cam është i mirë. Që kjo është ekipi, apo ju pëlqen ekipa dhe me, e kam ekipin e fortish. Noli, që ma lirish, bro. Që ka pëzihë, ta ulan të kena shi që avonin të të nëhem, bro. Dion Demaj, opini mën për një lojtar, di shka po thët. So e ka me rrug me kryo, bro. Me rrug me kry, header, veç pak, zdia e ka header. Header 72. Që ky e ka header të fort. Kryt e ka të fort, qëre. Kryt e ka 86 plus 5. Mja qitë shadow, chemistry, i buhet 90, so bi bje, 91, 2, gjithë do t'i shka, ha? 91 i buhet header. Edhe gjithë po do gula me të pej kornera, shumë i fort. A mund është me buhet video që është me marrë icon swap, sa po man? Po nulli, veç hen në Instagram edhe lere shkrumi. Kush do më shku në Instagram pa pik problemi, unë i maj për shka dëni. Do me thonë që kjo është ekipa që luj. Edhe në pjesë dytë, zakonisht, është i gjithë Douglas Costa, Dembele edhe Griezmann. Është perfekt. Griezmanni është një lojtar shumë i mirë. Që për shembull nëse luaj këtu, nuk ka link njëherë, po veç pak, se s'pas ka link, veç pak. Me lon me Hunter, me alon këto është shumë i fort. I këm që ta Ronaldo në këta për do loj, ama këta du milion mi përdor për ku luj Weekend League. Du milion me luj për Weekend League, e këtëm bëgishi, jo man. Nëse luj në Weekend League i prish nervat. A, e dhja bro, në Weekend League s'kam luj që 2 muj dit bro. Ama që të weekend hi në apet. Ama kështu që 2 muj s'kam luj Weekend League. Se një me nirvat mu prishin se krejt pe kanat Ben Yedder një far dolitor dopt edhe shumë bro po të sakatojnë me dolitor të këqe, me dolitor keqe ona. Ta qova kipë në insta. Okej bro, nëndë me i transferat, që ishtë ta që kallë të i transferat bro? Kom super bro, super transfera kom bo. Super, ej, super. Qëre, Sterlingin e kom shqit. Lucas Moura m'ka qëllu un pack, free pack. Do me thonë papare e kom marrë qëtë Lucas Moura, e kom shqit 340.000 coins. Edhe kjo m'ka qëllu free packs. Do me thonë krejt stadium, on i lujt drov ta shumë. Nëse mjeni mu... Jo, Ben Yedder nuk është i dopt, bro. Nuk pëthëm që është i dopt, po të sakatën. Overall në kotel të gjasht, amo të sakatën, bro. Eja, me kalëzën ku me bëdo një lujtar që ke bësh abonin. Po, bro, kaldoj, e, qitë Lucas Mourën, u konë që këtë fatën Berisha që përkomentën, u konë të une, edhe, i thash hajtë bëma një pek, kadin, se e kun post një pek, edhe ma ka marrë qitë Lucas Mourën, bro. Do me thonë, kejt stadium, qa pishin ishtu që i këm shqit, kejt i këm fitu të krytë drafta, do me thonë, këm lu drafta, edhe, qëtu i këm shqit, do që si pali edhe do sene, se shumë këm post. Qëta që ka të zi që rekordat në për në ultimate team i kom 525 fitore, 28 barazime e 372 herë kom hub. Online draft, zdia mu i me këshirë statesat që të në draft, nështë pak. Vesh pak tina që të në draft shpejt, edhe të këshirëm apo moj mi au kalzu juve do steca në draft. Dikon 140 herë më do këtë kom bo draft. Aj, që kur të blokohet FIFA, bro. Nëse blokohet FIFA, më do të menon live streamin. Se që s'po bën, man. Noli, prit pak, Noli. Noli, se jam të bu live stream, bro. Kur të kry live streamin? Ej, kalëzën që me bu një litorë si shaboni. Ta kalëzën, error. Qëta është ta kalëzën? Një minut. O, po më shkërum që kjo Noli shumë. Mosu më shkruj Noli se... O, je kam pengon, man. Jam të bu live stream, bro. Prit pak. Prit pak se u bloku diqka. Shur Shafifën. Super ekip paske, Noli, super ekip paske. A përshet qatë Batshuajnë që e paske rezervë, bro.
që të batruajnë, bën e kem, edhe lujme batruajnë, batruajnë shumë i fort, e paske special card. E paske ekipin perfect, bro. O fatën, vë dyshin e kam gjaldojet, bro. E kësha pas qef me bu një draft, vishë të këshyra mi me shqit në lejtore dhe të bujna një draft. A keni qef me po të bu draft? Okej, okay, që to mujna me shit. Me buna i draft, veç pak, horni. Të këqyru në sa këna blej qëta. E kom blej me kry një SBC, po se kom kry heq. Peshes, shpejt, një shola shitët kjo një. Sa përna vynë, me mujt një 1900 me shit, ishkon mirë. Me shit shpejt e shpejt me buna i draft. Dion Demaj. Po bënë se ma dhenë. Qa po këshyri bro, vesh të këshyri me shqit në lejtor se... As një lejtor së në shes man, që kje është të keqa se i kam ketë... Ha, që është topu më isha me shqit 600 co, pa hajtë se për shes qështë 600. Ose so mu i me shqit kjo, so shqitet kjo. Jo, 1400. 1100. Okej, okay, jam kthyer apet se po ta kështu fol me dikën. Shënë, kena bë tramë të medium, edhe pak parë na vjen edhe mujna me bë draftin, po veç të këshirëm në lojtar se mujna me shit shpejt e shpejt, ha, çell shkë 600. Hajde, kismet pi bojna parët, ha. Tramë të mi, edhe që ky çfarë emri? Gvargvelia, çfarë emri, bro? Okej, okay, besoj që i bojna parët kismet. Okej, okay, parët i banëm, hajde. Për pak bro, për pak bro. Edhe 20 euro po më vinë vesh, 20 coin sa. Të këshyrëm të shes në isen tjetër shtu shpejt. Se kam shumë që si... që si sene pali dhe që përshamu... që përshamu përbëj quick sell qëto. Një, okej, okay, nice. Hina në draft, hajde shkujna në draft jem. Edhe pe kolëm sot live streamin, ha. Po pe bëj drafti shpejt, ama nuk e luj lojën draft. Dhe që bëj drafti dhe hina apet me shabonin, djem. Hina apet me shabonin. Hen karier me interin. A, bro, interin nuk e marrë, bro, se unë jam e Milanën. A me bë draftin a ju, a keni qef? Vesh që ju shoqë atoj, a po keni qef me bë draftin, a s'po keni qef, bro. A dhe komentet shpejt, isho draftin, a po keni qef me po. Po, hajde shkojla me draftin.
Nimo të veta po më këshyri në vetë 6 like. Hajde djemë bën e like. 4-4-2 4-3-3 3-4-1-2 4-2-3-1. Okej djemë 4-3-3 atek. Besoj që këtë të një 4-3-3 atek, ha? Edhe që kërë shumë formacion i mirë. 4-2-3-1 është perfekt. A më dhe 4-3-3 është perfekt, bro, ha? A shkujna me 4-3-3 atek? A bojna 4-3-3? A është i mirë ky Sar. Sari është shumë i fort. Përshëndetje shpisë, u knaqë të të këshyrë. O, përshëndetje Beresh, te gurit. A është i mirë ky Sar. Future Star. Future Star është perfekt, bro. 99 sprint speed e ko. Krejt 4-3-3. Hajde shkujna marëm 4-3-3. Ke shqiptar të lynë me 4-3-3, man. Okej, letarë nuk në kanë rotë. Mirë. Okej, shkujna marëm Azordin, masi është... overallin matë madhë. Çfarë ekipi, ej. Pe marrëm Kalinicin mas i ka link me Hazardin. Hadi sholla na bëna i draft i mirë, bro. Kuku, kuku, lëm, katastrof, katastrof, ej. Kan me marrë pe marrë qëto. Ej, çfarë drafti, katastrof e këna njës. I sholla... O, ku je, bro. Okej, nice, nice, Ronaldinho na karo. 95 Ronaldinho, bro, prime icon. E kena mundësi tjetër De Jong, Toni Kroos. E morëm Toni Kroosin se ka super link me Hazardin. Shkuen atë center midi tjetër, 14 veta po më këshyrin. Opa, nice bro, Steven Gerrard. Ja nisim ndrejsh drafe, ja nisim ndrejsh. Robertson, okej, okay, nice, nice, nice. Mujna me marë, kërkan hes, mujna me marë. Kërkan hes, mujna me marë me bo link, bro. Unë e kisha marë Robertsonin, ose jo. Ha? A e marrëm Robertsonin, djemë, a jeni me marrë Robertsonin, ka zëmë një shtu cilë me marrë. Alaba, Robertson, Schulz, Alex Telles edhe Aleksandro. Komentet shpejt du mi po cilën lojtarë për marrëm. Ti pras komentet, nështëta po mvijin pak vun komentet, përshë ata po mvijin me prit ko gja shumë. Schulz ka link, po thot Schulzis ka link. O, Schulzi ka link një me. Shulci ka link, amo nëse marrëm Shulci, tani së ne bojna mbrojtjen e mirë, se na vynë... Pe marrëm Robertsonin, edhe nashta na bjen tash na joj që Van Dijk na karo... Na karo... E kena Van Dijk, Skriniar, Gjenit, Tomori. E marrëm Van Dijkin, a me prit Van Dijkin aja tjetër? Kom po thëni me marrë, Van Dijk, Skriniar, Gjenit, Tomori. E kena qëtu... Ko gjatë mira, mujna me marrë qëta lunë La Liga, është shumë i fort jem, është shumë i fort. 7-8 sprint speed, është perfekt lojtar. Van Dijk, Van Dijk. Mujna me prit Van Dijk, në marona e Van Dijk ma i mirë bro, se që kjo Van Dijk nuk është i mirë. E marëm qëto, e është ka link me Toni Kroos. Gjene. No bro, po du me prit Van Dijk i tjetër më naro, po du me na prit na i Van Dijk ma i fort më naro, po marëm qëto. E di që është ma i fort, edhe e di që keni qef me marë Van Dijkin, po du me prit një Van Dijk tjetër, më naro Van Dijk i ma i fort bro. Okej, mujna me marrë Carvajal qëtu, për une përdu me marrë Cancelon. Shkojna të portjeri, të këshirëm një portjerë të mirë, Ter Stegen mune në karo. Ter Stegen ka link, okej, e marrëm Ter Stegen. Shkojna me pozita tjera. Dishka nuk po më bënë mirë FIFA, nuk e di pse. Lehmann, perfect, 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 perfect. Në karo Gjermani, Lehmann. Nuk e di pse o kam vënën qështu FIFA. Nashta apo ka probleme në ajsen interneti, ose nuk jem ka di, a është kualiteti vidjes mirë, dhe. Kualiteti i vidjes nuk e di që isho të shku. E qesëm Lemanin qëtu. Hadi shola na i mbrojtësi mirë na bjena, por na vynë mbrojtësa. Alba Alderweire Pujol, okej, mujna me marë Pujolin, po mujna me marë edhe qëtë Alderweiler. Mujna me shti qëtu në vend që tina, edhe me bo link pak. Me Cancelon.
Zhordi, në ka ra 5 Carles Puyol, e marrën Puyolin e lojnë që aty. Hajtë se... Ose no, mujna me marrë Jordi Alban edhe me shti qitu. Që e perfekt, 95, perfekt, perfekt, hajtë, shkojnë apër pora. Diaz, De Paul, Pablo Sarabia, Luis Alberto, është i Lazios, e ka overallin më të madh, besoj që e morëm qit Luis Alberton. Nuk kena me shtin loj, po veç e morën ashtë të rezervë. Okej, okay, nice, nice, në ka ro, ko gjatë mirë shtu. Palacio është super lojtar, Gabriel Jesus është super lojtar. Kitë Serbin se morëm, e kena dhe ikone, 94 sprint speed është perfekt. 94 sprint speed, 95 acceleration, shoot power, 88. 99 agility, 87 pasimet, perfect lojtar ikone, perfect lojtar ikone, 87 overallin, perfect. E shtina ka pjesa dytë ikonen, ose nëse mujna mja bo venin që tash, s'mujna. Që na vynë është një sulmus më në ro. Ky fi, e dinti, Tavlant, me Ronaldinho në ne, qoj. E marrën shtu Willianin, vitës masi e ka overallin më të madhë. 14 veta pun këshyrin, hajde krejt mirë se erdhën të live stream. Në haro Zlatan Boba. Po edhe në Didi është perfekt. Didi është lojtar shumë shumë i fort. Po unë jam fan si Milanës bro. Edhe Ibrahimovicin nuk e lo kur bro. Edhe pse në Didi shumë ka ma bën me syja. Me mar. Ate shkona Ibrahimovic. Këtu një Ibra bro. Ibra është maj forte. Okej, okay, nice, Overmars nga ka rodjem, qështu, Elona qëtu Overmarsin, qështu Elona Zlatan Ibrahimovic, perfect, perfect është të bo, perfect. Qana vyneve është pak një right wing më në rojë mirë. Striker, opa, nice, nga ka rodhe Lewandowski djem. Po, nga ka rodhe Mason Mount. Lewandowski, që t'ja u shpjegoj pak, nëse e morëm Lewandowski, s'muina me shti bro, se Ibrahimovici nuk e heki man. Ose e ike ma që shja Lewandowski në atë një Hajgara që saj fort. Drafti është perfekt u shku. Veç për avim chemistry pak me pos. Kolektiv që thët El Sofi. Oh my fucking god man. 95 Trent Alexander Arnold. Shtene mëre Hazardin loj. Alla për mduket du të me shti Hazardin loj se Nuk po kena chemistry në vesh 94. Okej, okay, shtu na haro Hazardi, perfect. Edhe 93 shtu, perfect. Ni right wing po na vim besë, shtaj 75 është katastrof. Okej, okay, Gareth Bale, perfect. Po nuk ka link Gareth Bale. Ose po, mujna me bo qështu, veç pak, qështu. Gareth Bale-in qëtu. Qëto qështu. Minus 6, pa, oh my god. Veç pak, no, së mbojna kur gja heç djem. Besoj që, së po mujna me bo Dembel, oh my Ku qëfar drafti djem. Po na kish vyt s'po dija e me marrë Dembelen. A me marrë këto Mane bro. Besoj që kejtë thoni Mane. Pe marrë Mane veç pak, jem ka du me bu diçka. E na ka rost super a, super ej, super. Jem ka du me bu diçka veç pak. Du me shti qitu qitë Luis Alberton. Qito du me lonë qitu. Qito du me shti Ibrahimovicin qito nalt, plus 3. Veç pak. Kalini qa bën qito, vica për link, jo. Kan mujna, right back, qyky, minus 5. No. Veç pak, dhem si jom ka du me bu edhe qka. Po, veç pak, Hazardi, shkon qito nalt, një minut. Qyky qishto, qyky, shkon... Plus 7, nice, 98, nice. Mujna me shti Kalinic, vitsa për link pak, që një qene bënëm. Tani ka pjesa 2 të ndrojna, du me thonë, ishtina Ibrahimovicin, ishtina lojtarët e tjerë. Hej, super, super bro, s'po di, ekip ma të furtë, nës, për një mes këmbo kora. Super është, 91, 191 e kena bu. Du me thonë, qështu pëllo, tani në pjesë 2, e kom shum lojtar këtu poshtë që mujmë i shtim pjesë dytë. A mu besoj që kom e shti Mane një, ikone e shti gjithë numër 2, edhe Overmarsin. Do me thonë që ta tre kam e lu gjithë edhe përshkaj piloj që të ofërsh, sa mos me gabu.
Super draft, ha, super draft. Lirisht bëni screenshot djem. Bëni screenshot që draft edhe ljëpni na përket YouTube-ën draft ma të forë se që kësë mëni me gjithë. Qëre bro, edhe rezervat këto i kena të forta. Edhe rezervat knej janë të forta. Do me thonë veç dy lejtori i kena dopt. Do me thonë që kë, edhe që kë. Edhe kallini që, fuck it, treku kanë. Në fillim janë isa kesh, valla në fillim janë isa katastrofe veç tash. Super, bo, super, ej, super. Nuk e di pse nuk po bën link me lon nuk po bën link me lon over. Okay, nice, yeah. Overmars këtu. Nice, Overmars me luçat janë alt. Mane kisha pas jaf me shtive, veç pak qyre muj të muj shumë ja bën event Mane këtu alt. Veç pak 1 minut left back. Shkojna këtu left back Robertsonin. Plus 3, edhe qesëm qëto Ronaldinhën. Plus 7, qështu zban, qëto e qesëm, qëknej, no. No, zban. Po kam qef me lu me Manen bro, po s'po bëj ka, apo s'koni me shti Overmarsin a Hazardin. Pe shti Hazardin, ma si pe bëj kemistri një qenë, pe shti Hazardin që atje. Edhe pe heke, do me thonë s'pe livrit e ekipin, që kjo është ekipa që nga ka ra. Ne e sër kismet e sheni qitë video një YouTube, të këqyrëm një menager shfore për nga bjen. El Sofi këtë ekipën legenda. Bro, El Sofi luën shumë lëkse, përsh ata e ka ekipën e fortë, e luën shumë bro, a i s'nalli të lujtë. Non stop luën... Okej, okay, Spanjol... Premier League, nashta që kjo është Pep Guardiola për marë. E, do shta me thonë, El Sofi është... luën shumë bro, përsh ata e ka ekipën e mirë. Nëse e këshu marë për jollin... E shpak, nëse e këshu marë për jollin... Na kish vytë, ka gja shumë valla. Se e kishëm shti të Robertsoni që aty edhe e kishëm pas ekipën halo ma mirë. Se Bailey e ka kemistrin veç 7. Nuk e ka kemistrin që ashtë mirë, Gareth Bale. Okej, okay. nice. Që kjo drafti, ne i sërkis me të që zvigjen e që ti drafti. Super draft. Jëm qërë, jëm kualifiku këtu në Weekend League. Nëse keni qef me ditë rekordin të Weekend League, i kam 20 fitore 10 herë këm hup në Weekend League. Do me thonë që e best rekordi që e këm qu. Edhe shkujna nga qëtu me shabonin se e lam gjysht. Tu mi jo ka dhujt jem që shumë shpejt du me bëllë live stream edhe në Twitch. Se YouTube jo kam i hek subscribe-at e jem ka dhujt me bëllë edhe në Twitch live stream shumë shpejt. E kena luen këndër Burnley, po që shëtashën e juve, një loj kena me lu. Shkojmë të Shabaninjo. Shkojmë atash Pir Ronaldinhos të Shabaninjo. Okej, okay, nice. Southampton të këqyru, kena fitu, kena barazu. E kena që tash do loj tjera, edhe ju keni më kalzu se cilën loj keni qef me pa onë të e lu me Shabanin. Jena transferu në Tottenham, do me thonë videot këm ishti tash me Tottenhamin, do me thonë jena edhe që sezon, gjysë sezonit jena me West Hamin, ta ne dollum anej të Tottenhamin. Okej, okay, kena qëtu 4 loj, Wolverhampton, cilën për ishtu një loj kini qef me po, amo nashta s'kini qef as njën, a lujna me Chelsea, do me thonë dej me Chelsea. Shkojna shpejt, veç të shti Shabonin pak me ushtru, një të bëhet maj fort. Okej, okay, nice. Kondër Chelsea, po. Ishola mujna me bot të letë Shabonin qëtash. Overallin mja bot të letë, ishkon supera. Supera.
Um ka lyp edhe Ajaxi, po nuk e shkova në Ajax, se zgjedha me shku Tottenhamin, se Ajaxi Liga Dortmund. E thash ma mirë me lu për Tottenhamin. Dhe me thonë për gjysë të sezonës, tash këna me lu me Tottenhamin. Luina dhe Champions League tash me Tottenhamin, super, super, se edhe në Champions League në Tottenhamin, në vend tretë është, super, na këna shku me një ekip shumë të fortë. Okej, edhe që të bujna skip, e kena luen kundër Chelsea, që kujna kundër Chelsea, edhe të këqyrum se... Ape jep shaboni na na i gol. Hale, më rritëm. Ha, të shkuar në loj. E kom një statistik interesant me Chelsea, se sa herë kom bërë video kundër Chelsea me Shabonin, asë një herë të kom lu mirë, ketë lojtë në kom bajat. Asë një shansë nuk u kom, shumë pak shansë ka posë. Të këqyrëm sënët, a pe fitojna, apo kena në fa shansë, bile. Ku ku çfarë shoti? Katërqind komente gati, shumë shpejt i kena bërë 300 komente, faleminderit këtë që po komentoni e që po ju rrihet live stream. Çka po synon me çit ekip? Nuk kem të synu me ekip, e unë kam lojtarin në burim në Sterica. E kam lojtarin, Shaban Pëllusha ka emrin, luina për West Hamin, jena shqit Tottenham. Do me thonë, unë po synoj me bo legend Shabanin, do me bo legend FIFA. Du mja bo veralli 90 nëse moj. Edhe me fitu Champions League, me fitu plëtsene. Edhe me këshirë me shku në far ekipin Real ose në Barcelona. Që kjo është synimi. Se unë këtu bërem, jam veç një lojtar, nuk jam këtë ekipa. Unë jam veç një lojtar, edhe veç me qatë lojtar, kom me lujtë. Në Real ose në Barcelona, një ekip të fort. Ose një Juventus, nëse më lujtë për Juventus, edhe një Juventus kësha shku. Hajde Shaban, një shola për dhona na i gollë, bro. Edhe sa loj i kime Shabanin. Vetë sa e këna një sezonës, jena shqit Tottenham, man. Do me thonë, nuk kom e bëllë live stream deri një janar, dhe një qysë sezonës. Edhe si të më ri me Tottenhamin, du me nëllë live streamin, edhe du me bu një video për sot, ose për nesër, kur të kry. Besoj që e qesat video me Tottenhamin tane. Qe, ma rasi gollë, Chelsea. Katastrofa, katastrofa, ekipi katastrofa, i shola në Tottenham mujna me lujt pak ma mirë, se një me këtu në West Ham edhe lojtartë për kina ndëpt. Kuku po të fort, shumë të fort Chelsea. Ku sa të fort. Nas në lëdhe në krejt. Bërem, unë e kom bo live stream para, kom bo video para 3 vjetë, bro. Para 3 vjetë, ka 50 vjeta, ka 70 vjeta më kanë këqyrë.
A më shtarë që 2 ovja kom një sapet, përsh ata tash po kom pak njerë që po më qyrin. A më sësh pak, për mu është taman, 13, 14. Se me konë ma shumë, së mëj me realizu komentet krejtve. Tane ish ma këshit bu dislike se s'pi lezoj komentet, kështu që ma mirë që shtu, ma qetë. Qërë, s'ma pasën, a fa, minët. Hajde. Hajde. Shumë i ka dalshëm kjo, sa i ka dalshëm. Krosoj këtë. Që e kom prek më ma krosu, s'ma krosaj. A, çfarë bëu ti? Paso më shto jashtë. Oh, çfarë shute. Avash, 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 avash. Kesh ka dhe gullë për pak. Hajde bre Shaban nga. Doth i këtë kupon shka luj doth. Edhe driblimin e do të qaboni. Timo Werner e pas kanë blej. Shumë e pas kanë bëj ekipin e mirë, ha? Jorginho, Timo Werner. Umtitin e patën mbrojtje. Veç pak du me përvu kamerën ndryshe. Du me përvu kamerën të aman me bo kështu pro side. Veç pak, të hina qëtu. Veç një minut. Pro clubs kamera. Që kem do këtë është pro clubs kamera du të me hi edhe me bo. Du me bo qështu bro, wait. Pro, që qështu. Hadi sholla që kja. Jo, s'ka ka kja, veç pak, një minut. Një minut jam. Oh fuck, po prej kësa në palidhe. Be a keeper, multiplayer, single player. Ndoke që kja është, mos gabofsha. Lock to a player, tele, broadcast. Ah, që që kja është, pro. He, që që shtu du me lonë kamerën. Ma interesant, nashta. Nashta është ma mirë që shtu, ha? Ta ma kështu si pro. A keni qaf me lonë që shtu kamerën, a me ndru, bro. Po s'di me lukë shtë. A me lonë që shtu kamerën? Ja me pëndroj man se... Vesh ta provoj një aksion, vesh pak. Vesh t'u du me provu një aksion bro. Vesh pak. Ik mos e shumë pali dhe s'di kështu me lujt. Ja ja s'di kështu me lujt o bro. Katastrofë. Qyshket është harrova, qyshket ma herët. Qyshtë më duket këtë tele broadcast. No, pëse s'po ndruhet? Jo, ndru.
Qërë në offside, qërë në offside, Majmuni. Tu dridhët kamera, jo bro, unë s'po di me lu, pa mu dridhë kamera, lje mu, me mu dridhë. Ama ja be bro, se ekipi dëpt, a beshe, as t'i pasim, s'o mujnë mu malshu për para. Qëtash, s'kom kujnë me janë pasu. Qa, bëshe, e hupi Tobin se s'po kom kujnë me janë pasu. Shqiptore gjitha, edha mire e ki. A mos po kam, se me bëm me shku në solium veç vet, dhe që ju shkërkosh s'pëm një man. Nëse i keni po videot, shumicën e herav, kom lu ansor, lu isha ansor, se... Qëre, o, Shaban, o, Shaban. O, Shaban muti. Që, kërkosh s'pja merë, bro. Hajde, bre, majmën. Pa du me kalu kantenën e parameno, qërët e Shaboni, pa du me kalu kantenë. Ta është parameno të që të gjishtin kry. Shuto, majmut! O, kësh! O, zëta e pot! A ketë dërshmitor dhe jo qëtu që ja poshë edhune? A e pot dërshmitor se... Se qka boni qaj. Hajde! Aaaa, si mol, si mola, si mola. Qërë e bre që shja pasoj njën e tjetërit. A këta litorte me dy pasime bashkë të një bojnë. Qe, gola tjeta, qe gola. Gol, gol. U, pështova. Thank you.
Hajde, o, penal! Bravo! Bravo, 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 i shola në lojnë me shutu neve. I shola në lojnë me shutu, ha? Perfekt, minut fundit. Qore, maj me unë i keq. Ho, unë e pasaj shutu, ka me ubdja, më se këqë neq. Aj, aj, aj. Ka. Ka. Ja u pa gjoj në ekipit. Ja u pa tre pik. A je bre ti normal bre, ej. Tiri gjash fiksat bre, ej. Hajt me se s'ko lidhje, ej. Ashtu kështu jena shin të ten hemë bro. Fuck it. Ta shtu umunu, tu umunu me ashtu e tu, adin, hajt me se. Zdo shta se jena shin të ten hemë, bla bla bla. Alla e hupa si si. Nice, ko ka bosh a bo një të dhejtë. Okej, okay, e kina lojen kunder Spursav. E kunder Manchesterit. Masi jena shqit për Spursat, du me lu lojen kunder Spursav, jem. Kunder Tottenhamit. Masi jena shqit të ta, du mjë kallëzu që e kanë bini litor shumë, shumë të fort. A e kanë bini litor në fort atë dëpë, kallëzu një. Na dhejtë, sprint speed, o, ku i e shaban. Ma të fort ma veç vdekja. Ani në vend 5 Tottenhemi, ja? Në vendin e 5 28 pik, Tottenhemi ka ka në vend 33 pik, s'pas ka shumë. Ha dhe plimin asit loj, këndër Tottenhemit. Që sa i vogël, sa i vogël shaboni, kuku sa i malë, këj pink, kim pembe. Si qik për duket. Për si Ronaldinho bro, flok të gota. Shuqyr që ja kom qit mjekrën, se mësa kish po qit mjekrë ta man si femen. Hajde Shaban. Qëja shuta atë sa të shtrem, qëja. Hajde më nëmi me do një gullë qëtë. Kuku, qëfar shuta. Ma mirë për kresaj një të shutan qaj vetë. Kjo halo ma zi sa në. Hade, shkojna, Tottenham. Hade, Tottenham. Harry Kane, kena me anzon vendin Harry Kane-it shumë shpejt. Kena me lun vend Harry Kane-it që zonin tjetër. O, këta se din kën e kanë ble se së më këshin ble kur. Ma minë nëmojt Harry Kane-it se shabonin. Shuk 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 shuk. Aslane, what's up Aslan? Djem, krejt ju që më keni bë subscribe, shkoj hekër një subscribe-in edhe bëni subscribe apet edhe shën e zilen me njëherë. Se për ndryshe, YouTube-a ka me hek subscribe-at
Edhe nuk ju vi notification. Kështu që bëni subscribe shpejt edhe më njëherë që ne zilen. Oh, merë atë u, përnë o vla, shkome se këshërë. No! Bro, a jam normal. A je bre normal, bre. Okej, okay, faleminderit, bërem shumë, se tash edhe unë s'po bëj shumë live stream, po shkoj po hop bukse dega. Qëqish më pasan, qëqish më pasan, puuu. Far muti bre, ej. Qëfar pasumit më bëjka. Po hack në kitë lojtar, shit në bre. U, ka dal Shaban se e ke nis për gut. A kime hi në 12, nuk e di. Vart, ju kallëzojnë në Instagram, rrini online në Instagram, ju kallëzojnë nëse hi. Shtyma, qajo, hajde Shaban. Shuto. Qëqë Këqër e mora qa baj ka. Se normal, definitivisht ta litorët e do të nëhemit katastrofa. Unë e bashkë me ta. Këqër e po, ik pi rrugë se... Ik pi rrugë, ik. Që kërkush ja merë? Aj, rëpë sa dëpë. O, merë a dikush, nga dikush njeke. Që, kërkosh e njek. Unë plasën, që faljetor dëp. O, gjuje mo, o, gjuje se s'ki vakt. Që, bravo, bravo. Halal kuf, që ke bu. Now, can he take them off?
Qëra, kjo qëra. Katastrofa, katastrof. Loja, what's up? Katastrof Shabonis, si jom të lu mirë heq. Po, s'pe këshur një edhe vetë, ekipi dëpë. Pas një pasim s'po din me bo. Qërë e sone, s'ka kërë që janë alë, to heq. What? Heja, ke penalt që kjo? Heja, ke penalt që kjo? Këqërëne? Këqërëne? Ka... Së është normala, gol. Pa, Qëfar penali, brej? A je normal, brej? Qëra, do më më hongër. As lu në ultimate, a luva më herët ultimate pak. Ta është hina qëto e transferova Shabonin me një ekip tjetër. Se luja dhe ultimate luj, bro. Shko vedjën e fundit këshire e këm qitë draft, e këtë dy drafta, nëse ki qef me këshirë ultimate ose drafta ose diçka. A më hina pak qëto me Shabonin. Katastrof, katastrof! Që, kërkush nuk i del, qërë, ta shi n'gulla, bro. Që, që. Pa, fare ekipi, katastrof. S'luj, ma, djem. Me njerë du mi shkun të tënhem, se m'kam bletë të tënhemi. Du mi gra me njerë mja bë skip, deri njanar. S'luj, ma, se katastrof. Që, ta shi kërkush nuk niset me mu. Duhet veç vetë që shtu Shaboni me nga, qërë, ba, nisa, mik. Priu, mik, priu. E, bërë Shabon. Gull. Ta ongë shë zemrën. Qa është të këtë pak. Në fund e lëshej, ja lëshej ajrë krejme Shabonit, në fund. Djem, që ta është penalë dhe streamin si të kryu që ke loj, falem derit shumë që keni këshyur, falem derit shumë ata që ma kam bo like, falem derit për support, falem derit për krejt, edhe shumë shpejt një draft e kena bo ma herët live stream, edhe që ato kam e qitë video. Du sa ma shumë support djem, se ma rasi gol, jes ma rasi, edhe lojka mos haroni djem, lojka, shera, sa ma shumë. GG. Shtyja Shabonit, shtyma dhe njëherë o bro se u nisa, o ti majmon. Hello majmon dhe avdia, hello avdi po qëta shpenoj live streamin bro, ke hi pak me vënes man. Që qabajka. E bleva 91 Owen, okej Oveni perfect është. Oveni është perfect man. Halal të koftë, Oveni shumë i fort. E atë një mundësi ishte. Qëre. Thu ti se jam unë e raket. Like e ki, fajmë dire që mamte.
Qysh po menon Noli, dy ikona, se s'po t'kuptoj bro, qaj t'un vit, vetëm më njëherë bro, pak ma... Shabon i furt është. Këqyre, emri mas pare, Shaban e mas me ka një furt, zban. Gol. Kaka, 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 kaka. O bro, o bro, çfar pasime bre, ej. Ja be, pshur shaljoja në mand. Çfar lejtar do. Qëre, qëre. Pa i thonë hish ma pasu ma pasën. S'është normal bro. O merja bre. O m'plasën, m'plasën. Kanë cijen dojnë më bu. Cilin sulmus ta kështë si gjeru. Po me nërë një sulmus me ble, apo një sulmus 3 po të me ble. Ben jeder o bro. Bleje ben jeder edhe si të blin ben jeder të fiton loj sa të dush. Vesh të bëj save qëto me shabonin. Ebe bleje ben jeder man, bleje nulli ben jeder e ki super litar. Bleje special card ben jeder është perfect bro. Nëse e bleje ben jeder ki me kon top. Jo, Vardis është i mirë bro, edhe unë e kam po s'është i mirë. Nëse don bleja o Bomejong këtë më është me bleje ose... Ose... i shtrejt, bleja Aubameyangin bro. Ose Rashfordin, Aubameyang, Rashford. S'po di qa ki, që është ashtë hina këshyru më bashk. Që hina këshyru më shpejt në ultimate team që ujna me ble. Qa të kësha sugjeruane, për shemëll. E ki Sonin bro, Hongmin Son bleje, Sonin është i mirë. Ky Malen, Malen është i mirë, nuk është i keq, ama Sony është më i mirë. E ki kartën e Sonit shumë të fortë, perfekt e ki. Që e bashkë me hi, edhe Rashford është i mirë. Rashford është i mirë, po e ka overallin pak dopt. Onë për vetin Premier League shuri gjithë, bro. Kështu që po shkojnë edhe në Premier League, ne po ti po lyp një lojtar të lirë në sen apo. Me çfarë se ina ka bën. Ah, no, çan këta lojtarë më. Nuk e di sa pare e ki, dhe sa pare po menon me ble bro. Qa dhe 28 derin 50, nëse do me blejt mirë. Aguero është i mirë, edhe një Aguero është i mirë, unë e kom Aguero, Aguero është perfekt. O oh, bro, pëse s'po më bënë qëto. Derin 200.000 pa problem, aha, ti po dalje tardë me thonë të shtrejt. Qëta është në ty ta gjenjë në Premier League, që në Premier League zakonisht blej lojtar. E ki Lucas Moura mro, që shpeshe Lucas Moura 94 sprint speed është 94 sprint speed, high e ka medium work rate 4 rylla e ka movesat, weak foot, perfect është. Ja qet një chemistry të mirë edhe bëhet perfect. Edhe është i lirë, nuk është shumë i shtrajt, 143.000. Po është perfekt bro. A nëse don tjetër ligë, nuk di tjetër ligë, nuk shyri kur. Serie A nështë është kotë mirë. Që kjo Korea bro. Që kjo është shumë editori fort. Edhe Korea shumë i mirë. Striker e qysh e ke bëtë CM. Gjatësin. Së për të kuptoj bro, që e të thonë CM gjatësin. Ja bro, s'po t'kuptoj e qysh e ke bo me centimetra që më gjashtë të cacin. A, s'po t'kuptoj që apo do me thom bro. Unë e këm qëto, Milan Gasar, nëse dynë right mid është perfect. Qëre, 98 sprint speed, 99 acceleration. Êshtë perfect, lojtar perfect. E këm Sonin që knej, është perfect. E këm qëto Vardin, po zakonisht e shtia bo me jongin. Mjau qitë gjatësin,
Bro, gjatësi nuk më mjam qi, që e të full. Më nësh mjam ndru qëto, prit, që ashtë kalzaj. Që për shemull të kë. Më nësh mjam ndru qëto, bro. Qëto më nësh mjam ndru, chemistry-n. Chemistry-n nëse janë ndrën, lojtori bëhet halo ma i fort. Për shemull unë të Rashfordi e këm sniper, e sniper i rritë të shuti. Edhe është perfekt. A pozitën? Pozitën po menon. A çe bro, më nesh mi a ble pozita. Nëse je ka dhënë për pozit, çuni këm 146 pozita. Për shembull, këto e këm kem për momentin. Tash pik kem, muj me shti me lu center mid. E këm për shembull. Po dhe pik kem, muj me shti me lu center forward. A, me pasat centimetra është. A, nuk e di bro, nuk e di, në varet ku e ke ble FIFA-n. Në varet çfarë regioni e ke FIFA-n. Nëse ke FIFA-n për shembull të Amerikës, ta qet me fut. E nëse ke FIFA-n Europës, ta qet ka njerë ta qet me centimetra, ka njerë ta qet kështu, nuk e di, në varet ke çfarë FIFA e ke. Ket varet ku e ke ble FIFA-n bro. Qëto djem, a cilin po thoni me marrë qëto se e kom gati me kryshto. Sfo djem me marrë qëto Sargent, lun për Werder Bremen. E kisht specine mirë, a me marrë qëtë kinezin, a me marrë qëtë Torsbin. E që ky kinezin pëlqej se e kisht specine 96, edhe mui me përdojsh si super sub. E kisht specine 96, 88 e kisht shootin. Edhe ishi mirë, edhe sfo di cilin me marrë. Edhe ky Torsbin, shumicën ja kom po që Torsbin për mërshin, se e kish ishi mirë, në ka mbrojtja ishi mirë, a mu që ky kinezim ka përqy ma shumë, që ky Maeda, të 96 sprintin, 86 driblimin, 87 shooting, perfekt isha. Kom dosh me kry qëtu bakajoko nuk on. Po ma kishin hek bakajokon. Mutat ma kan hek. Qëto jam të e kry. Qëtë torë sardin. I kom kry ka gja shumë. Që 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kësi ja kom kry. Edhe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uhu, plët pasna. Se pasna kry heq. Djem, qëtu penoj live streamin. Faleminderit shumë që më keni këshyr. Gati 500 komente ko kanë bo. Faleminderit shumë që më keni këshyrë krejt, faleminderit për lajka, faleminderit për çdo sen. Uha, shimi jam. Shimi, faleminderit për krejt, shpresoj që jom ka ju pëlqej si youtuber, juve trive që keni më këshyrë, shpresoj që ketë është në regullë. Nëse s'keni çka me bëu, shkoni këshoni push të videot tjera kur hin live. Nuk e di bro, hin Instagram, bëma follow ose bëma këtu lëshe e zilën edhe kur ti Instagram, kur ti live e këshoni. Nëse s'keni çka me bëu, shkoni video tjera, ju lut na këshoni video tjera, bëni like na për video, mos harroni me bëu like. Komentoni sa më shumë djem. Sa më shumë komentoni, sa më shumë ju po aktiv channel time djem. Edhe shimi, shimi, nashta hi kanë 12 bro, nashta hi kanë 12 notës. Shimi djem.